Më do bëjmë kështu si tip podcast, pritë të dërgoj request partnerit tim në krim. Waiting for... Do bëjmë tip podcasti, do më të nëshu. Këtë do flasë, nëse ku do bëjmë këtë. Ha, pa, qarë hyrje. E, o si be? Keq, keq, e ma? Zotin, kam një orë që po flasë në vete, no. Qa po bëje prova shumë, mi mbrëma miq, jemi këtu në... Kujtova se isha brëma në video, se të botë shkëja live, më kupton? Ja, më... U, kam gjusë more, o si be, po ma qëtë të vesin e këtë, u amik. Si duhe fillojmë, da që i duhem bërë këto përshëndetje miq. Po qatë i përshëndetje këta? Pa jo se besha. Ta njërë të tani janë të stresuar fare. E, shiko, duha të kërkoj falin, duha të bëjnë kështu kërkes fali, kërkes në djesë, si i thonë. Për sfondin, se s'kam libra në sfond, kam kështu, kam vetëm të kështu për plasje nga tërmeti. Ti ke pikturë, ti legend. Unë kam pikturën, më lërë ti bëj pak reklamë. Ana, lofë që qofsh. Si që i fudi mirë, kjo është piktura Enea Ziu. Ja dhe firma ku e shikoni. Enea Ziu është edhe artisti që nga ka bërë atë, që a quhet me artworku. The artwork. E, bo, e qa u fare posterin? E, mo. Është i zoti, po. Unë vajta që në ora 8 sot, edhe thash dorime e nea, ndo kënaqem, në ora 9, më falj. Edhe u kënaqa shumë plek, edhe në ora... Sa e keqe, si u kënaqe shumë. Kënaqa keqe, burë, më këtëm të apetë gjitha kosmos, njeri u mëndja, ku di unë, vajti shumë i felë më apetë. Po, flisit për kosmosin në tete mëngjesit o plek? Po, për gjëndje në aktuale, o burë, do me thënë, qa përjeton njeri u, qarë është njeri u, e ka lishtë të tila, më këtëm. Pa, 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 e, që mos na kështu dashi. E gjon disi be? Fatma. Edhe erdi ora 12 plak, edhe u kujtova që duhet vetet e marketit mbaj radhën plak. Nga kosmos i kaluat e marketit për të mbajtur radhën. E disa radhë kishte më burë. Kishte keq fare olla. U futa në një pashtë. Zubi zemra. E ma e, o, plak. Zubi madhë, kam shumë rësë. Si tu marrë me komendet e jo, po jo, e përmën dhe ti e di zubin e kemi zëmër o si be si po ndihesh për situatën o plek e di që më bëjmë shumë përshtypje të drejtën kjo larja e këture produkteve ngella duke lera kanache bire më plek ua e bëjmë dhe unë ua, po këtë më laj qokolata, laj buta leqe. Ua, e bëjnë unë, e pasë i... Ua, po këtë farë mund, e disa kanashe kanë nërë sot. Jo, duhet bërë plak, duhet bërë së zë. Ore, dakor që duhet bërë, po shumë e quditëshme si gjithë, laj kanashe dhe birëve, e birëve. E di qa më shqetoj mua, ditët e para që e kuptova që është kej situata. E. Oke, se unë ti e di, unë jam tip shumë i qetë, nuk më ha, do me thëmë, që ardo lojë gjejshë, të ti e kometa, vla, më kupton? Një po. Në vajtë të qetë, vla, dhe pash njëzit e të mëndur fara, aty u tremba pak, lak. E po, mi mëse ndikon kjo energjia që lëshojnë njëzit. Do me thëmë, shikoja të figuriferi atë kosin e fruta, vla, edhe mundi ishin të prof top, edhe isha la, ri, pari, lak, futu aty, shpëndarë, vla. E, mirë, mirë. Ajtë më përre. Po, ti plakë si me ndonë, kjo është këshu gjenë, është natyrore, apo është këshu konspiracion nga këto që e kam bërë dre tipa të pasu? Ato konspiracionet janë dhe të shmenë me fara. A? Po, është konspiracion si be për zotin atë me dorën zemër. Mund të jetë vetëm i dëshmitarve dhe jo vajtë, vla. Po, pse, ma, që të mbyllin njëtën... Na vidë është ti, vla, vetëm këto mundu me ndoj, po nuk besoj se është fare, jo, është natyra, vla. Po, shiko, jo, ma dhe onë, do me thënë, nuk e me ndoj shumë si konspiracion, po, ka ca këshu, ne, që... Do me dhe kjo puna që s'kap kafshët, përshëmë, dhe kap vetëm ta loj njerëzish. Me gjithë...
Me kështë shiko, po të ishte konspiracion, të këshim bërë më specifike, o plak. Të kapte vetëm kurvat, për shumë, se të kapte vetëm një... Do më të kapte e benin ka që të përgjithshme si gjë. Se di, nuk e di. Se më të kurvat, o burë. Jo, me mora si shambull, jo se... Oke, oke. Ose mund të apëmën që të kapnin vetëm njerëzit që janë një 68, ku di unë, se di. Dhe mund të ishte shumë më specifike në qofë se do ishte bërves, po. Jo, jo, dhe unë s'mendoj, dhe unë jam e ty, dhe unë jam e ty, nuk kam në cilë. Më pëlqen të amendoj këshu që e ka bërë, për këshu si, e ka bërë planeti vetë, do më thëmë, tjeshtë do një këshu, një pastrim. Me shumë mundësia jo është, da, me shumë mundësia jo është, të pak dhenë, si që i trajtojmë kafshët, të vitet daku, të sheku i më sakt. Jo më kafshët, po kush më pëjtë për kafshët, po këtë planetin, në përgjithësi planetin. Se si be, nuk je këshu peta ti animal rights në shqip, këshu gjerash? Pa jam, a jam, pa, si jam shumë akto të ashtë që shikon një kafsh në rrugë dhe dikush të ndimoj, vetëm se pajtë në rrugë, po dalë e plak se pajtë, po kalë pashko në shpi, ku di unë. E di qa po që kërë e një të madhe fare, të Joe Rogan, të Joe Rogan do shtë, po fliste që peta, kjo e mbrojtje së... Të drejtave të kafshëve, kishte bërë një peticion që ka të Bostonit, universitetit, që është ajo, një famshëm aty që bën kështu eksperimente. Universiteti famshëm i Bostonit. E më një aty ku diun. Edhe doni të bënin që këta robotat që këta bënin në provë mos u zihesh me njëri tjetrin, se është animal cruelty më pak. Jo, jo. Jo më të dish fare, seriozisht fare. Po ti mos si mund të jesh kaq i çmendur më pak, seriozisht më. Mos duhet të ambulloj këta, mos është reklam. Po pje, pugarej i mi të ashtio. Po kush pjetë për me, a kota shi, sigur. Të bëj një reklam unë, va. Ore, po këta, mo, ha, jepi, lëshovë. Edhe diku, fakti 2, e diku e kuptova që ishte keq mua beti me koronavirusin. Aha. Kur kishte marrë një legend, që po e gjeda këtu në lagje, unë do e masakrojnë grusha, vla. Kokë të punave, kokë të pages. Qa ka bërë? Po kishe marrë njëri, vla, gjithë Belino, dhaku. Nuk ka unë të. Këtu e ka të prua. Do me thonë, unë e kam fiksima të Belino, vla, është i keqë, është 300 lekë, është bësh i lirë, është... është helmë, vla, është helmë. Po si mund të marrë, shumë, vla, të marrë 8 10 në javë i marë unë, më kupton, një për çdo ditë, të shtunën e bëj partit të qmenë, marë 3, më kupton. Me Belino, se Belino është krua santi jonë, e pa shumë i keqë për lejko, bletë është. Logan i keqë. A i ka përëndërë komplet lagjës, aty që i ka marë gjitha. Jo, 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 ma më së tuaj. Jo, se shumë i keqë për i këtë. Pa gjo për këtë, gjove për këtë princin, për princin e Anglisë, tonë që ka ngordur. Ka vdekur a i? Po, ka fjallë që ka ngordur, po. Jo, re, vla. Së më ka ngordur? Ne, pa e forta e që su bëdo të mbret, më ple. Pa i si shte mbret, apo jo, i është djali e Elizabeth. Po jo, po që... Tu ta që princit, shiko, princit duhet dhe i moment të bëdo të mbret, o që kuptim ka që është princit dhe zbëdo të mbret. Po që është princit? Duhet t'i është diqka që tu bësh diqka, këtë është. Por e, këtë ka qënë buri Dianës, ta shi, apo jo? E, ma e. Ajo që godit e në godit... Kyshe vrau Dianën, këta është sigur i dim të gjitha të brëndshme, këtë janë fjallë të brëndshme, i dim në të gjitha. Kështë në konspiracion super të qmëndë, da. E, po këta që bëngë shu sigur e din që kjo korona është këshu, lese është e gjitha gënjeshte, për lese e dimu të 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 Zdallin, vetëm 3 e din. Vetëm 3, plus dhe unë që jam i brëndshëm, 4, më kuptoj. Gjulese e gjinjeshtra këto kotë. Felon, jo plak, është natyra, payback time. Më kuptoj, cilë keq plak edhe, po më ndëshkojmë i të shi. Asë e zotit sështë, nuk është e zotit. Kur kapi dhe Tom Hanks, dhe e hëngri Tom Hanks, me gjitha e kaloj kështu shpejt. Ua, si mund të kapi Tom Hanks në vla, është aktor shumë i malë. Validje, po mirë të shi. O si bege, pa një film të të shmen me Tom Hanksin? Kamo. Ate që është homoseksual, që është zësida. U e dih, kam parë pa shumë kohës, të mbajmën shumë, po që mbajmën që ishte shumë lartë si film, po. Shumë aktori pa parë, dagu. Shumë nivellë shumë të lartë.
Edhe ka vite që është në akademi, i e posë kërë atë. Po, mirë, po, mirë, sigurisht, të shirë. Tu e gritë o mengës në këshu, keq pare. I duhet në qikë reklamë, po që. E, o si be, qa konspiracioni tjetër të gjithu në një të qmenë fare? Po... Të ndjerë këshu keq. Po, është kjo më që do, që kjo është këshu si reset për ekonominë, do me thënë. Si, e njështë? Kjo është bazika, po është këshu që duan ta... Ta fikin edhe ndezin ekonominë. Po është puna që kush vit... Që pse më plek, do më se kuptoj këtë pse, do më thëmë. Është puna e këtyre që besojnë për këtë tokën e sheshtë, që kush fiton më plek me këtë që është toka e sheshtë, kush mere lekë që po tjetë toka e sheshtë, vu lekë u këtyre. Për qa? Kam par një video, në YouTube, për 30 minuta më duket, që flet një ropë vetëm për fletërtha dhe gjithë faktet shkencore plek, pse është toka e sheshtë. O plak e disa vetë. Mbesa ime si bëra do mua bete olla. Mbesa ime i ditë gjithë. Shumë këqin. Shumë të këqin janë. Më të këqin se veganët taku. Më të këqin se veganët. Po shiko se veganët ndajnë në dy kategori. Janë veganët që janë thjesht veganët dhe janë veganë se janë veganë. Po? Janë dhe veganët që si u pëshon goja pas një sekundë që duan të tregojnë që janë veganë. Këta janë dhe poshtë. Këta janë dhe poshtë. Ta s'do dojnë fare plak. Se kur je vegan, që je vegan, që je vegan, okej, je vegan, ba, shumë regull. Po kur fillon që bërën kështu si kur ti nuk ka tjetër, do më thënë, këtë fare pas. O, si të cilin qëndrimi jytë ndaj, si thonë, karnivori, thonë, kurave të mish? Po. Qa... Po, ta shi duhet... Unë kam mendim që duhem provuar, unë këtë vegetarianizmin e provova vjeta për vjetë. E mirë është, e mirë është. E mbajta një 2 muaj, 1 muaj e ta, nuk të them të drejtë, së më pëlqeu dhe ashtu, se më pëlqen mishi shumë. Fare, haje vetëm, qa, vegetarian nuk ka asë një lojë mishi, asë peshka, apo jo? Jo, jo, barë, ma vetëm. Vetëm barë, qa barë, bale? Po... Shua bare fruta e perime, kështu, nga të gjatë kështu. Po dhe nuk shtyre të plakë. Nuk shtyre të plakë, shumë e... O si be, si ta bëj bloga të halën, më të më futë edhe kjo live, më plakë, se dhe bëj bloga të halën. Da në gjithë më në fisit të. Jo fisit, jo, vetëm halën, më plakë, se kam shumë problem. Po mirë vare, gjenë e fjallë kyqe që se të gjondë të hala, në e të sharë kështu të rëndë të vare, dhe... Apo ti zdo të prishesh me halën, zdo të prishesh me halën, në zdo të... Më dalje, 160 vetë, u, si pe që kam shumë më dagu. Ka një pashu. Janë 160, janë 161.000. Jo, jo, një pashu. Kaut pa. Si e mi vota dhe kreshnik s'pa ilë me. Ore. Po. Pas një lejmë të kejtë shumë, plek. Qa lejmë, ore? Pas ndarjes, thot Rike Roqi i drejtojt boksierit shqiptar. Pyet e vete na më ke dashur. Ua, seriosisht. Kush e ka nxjerrë këtë? Kush e ka nxjerrë këtë? Balkan Web. Balkan Web ka nxjerrë një lajm të tillë në kohë të tilla krize për Rike Rocin. Po plak, po tash sa gjëra duhen thën. Dëgjoj lajmin. Rike Roqi, kjo ka Roci apo nëse? Rike Roqi është përballur me ditë të vështira këtë periudhë. Për disa javësh, ajo është izoluar në banesën e saj në Milano për shkak të koronavirusit dhe është raportuar se i dha fund lidhjes së saj me bokserin shqiptar, po janë ndarë në karantinë më pre. E tash i thotë këtë vetën në më da, da, da. Qa bëgë jo Rike Roci për të ndjerë shpenzimet? Qa punë e bënë? Êshtë po talë, në kanë seriosisht. E mbaj më të Po kështu mali, qa që vetë accountant? Influencer. Po, pa, sigurisht. Po qa influencer? Po lemo, pas kemi dhe një kështu lajmë për jetët tona. Qa? Ndryshimi orës, thot, ndrysho ka ora, më plek. Po qa ora, më plek, ne dhe ndryshoj. Po shi, ndryshimi orës, thot, eksperti jep këshilla. Qa këshilla mund t'japësh ku ndryshon ora? Balosh, të gëllë e gjithë. Qa do bësh, pek? Ti është vazhdoj jetën, kot. Qa e desh, Po, plak, kam për shtypjen,
Po shtypja në plak se njerëzit duhet të mos i lexojnë fare këto lajme të ako. Qa mos bëjnë? Mos i lexojnë? Mos i lexojnë këto lajme të vla. Do me thëmë plak. Lajme të Erike Rosit apo lajme të... Erike Rosit, mos Erike Rosit punë e vete bën shkreta, më kupton, merë legët, që jonë të mirë kam respekt, dhe shfemër e bugur shumë. Po plak, ta bërë një ditë pash, u futa dhe BBC-a dhe pash lajme që kishte për koronavirusin. Edhe plak, kishte sa të shmenduri rafare. Kishte një foto, before and after, që satelitore, në sipër, që të regon dhe sheshe që ishi me robë. Edhe, titulli artikull dhe ishte diçka kështu shumë filozofike, se mbaj më ndashi, për ishte shumë titulli të shmenduri. E, mos të në preve, fare. U të shumë super artikull. E disi efekt të plak. E disi efekt të do themi pas o letë, po se mbaj mandë, po ishte shumë e madhe. Uas, në kujtoj në i Barceleta të shmenë, në vla. Ba, jo me Barceleta se do pijem këshu në nivele... E, kape që është shkru në Lea. Kapi, ma kapi syri komendit. E në ashtë të shmenë, dhe vla. Si sa jo e të këto ko. U shë di si sa jo e të në thot në komendit ose insta message, se po dredi të kjo. Por e se më kemi në i politikë. Po që do bi politikë të shio? Vlajim s'ka Instagram, shu që jemi në regullë. U, do të ndash me tele shikuesit historinë e vlajt, me gjithë që do ndash t'ishtë të dyshoj për korona s'kishte. Jo, jo, po, da guptonit gjithë, da guptonit përgjësia qytetare. Vlajim është, jo polici thjesht, më tonë është nëndre, shefi ku di unë i krimi dhe aty, nuk e di, është i post të mirë. Më duhet a them? E, u e kamerën, ha? Dhe se po dridja cigare. Aha. Dhe pati kontakt me një me koronavirus dhe u vetë fut 4 ditë në karantinë. Bëri dhe test në do një ore për zotin, ore, duhet të bëni këshu ore, të gjithë njëzit po në ashtu vësajnë, 169. Po keni koll probleme, budalice, frimarje, rini në shpit daku, as prindri mos i takoni, as maman, as babajn, as dashurën. Nuk e di vla, bëni një gjë se është keq mua bedi. Mesaj promocional. Për koronavirus. E, duhet a shprejnë, kemi dhe një surprizë sot për njerëzit, dhe qik më vonë. Po po, do t'i godasim njerëzit. Godasim, kemi tëftuar një hero, kemi tëftuar një personi cili ju po rini në shpijin, ndërko po nga shifni ne, edhe shumë mirë po bëni. Kusa ishtë duke rezikuar jetën? Ko një riu vishët si astronaut edhe vete në punë dhe shpëton jetë. Në ndishtni. Ndërko të anë i 5 minuta bosh, se s'kemi shtemi ma, po sa të vi heroj. Në kam shumë se nga ka ikë mundja me kërë situatë. Nga ka ikë mundja. Qa do ndodhë pas kësaj situatë? Pas, do ndryshojnë shumë gjëra. Qa do ndryshojnë? E para fare, plak kjo distanta sociale, se ne shqiptarë dhe jemi shumë, kemi qef shumë të kemi kontakt fizik me njëri tjetëri, më kupton. E kemi në zëtarët që puthen, bëhen. Ma shoqëri jemi, plak. Po, ajo, plak, e ke x atë për 90 vjetë. E ke x. Ti thua që s'do ketë më kështu. Pof. Do quhet why not stand, të flasësh me i gosë të rënatën, masturbohesh me atë online. Këtë do quhet why not stand për 10 vjetë. Besa e keja. Po, ajo do quhet. Se ti, u mendoj që një avë pasi do kaloj ka gjeja, do këte qdo gjeja si shka qenë, asim dushim. Jo, e ke gabim të. Se ti, do mëndë të ashtë duke si kur kam dëshuar komplet situata dhe kam dëshuar njerëzimi, po... S'po di, nuk po di. Shiko, nuk e se do ndryshojmë, nuk dhe se do ndryshojmë për më mirë, që do bëni njerës më të përgjeshëm. Të harojë. S'po di, në qatë më mirë. Po thjeshtë do në ndryshojë të vlerësojmë ato kafet që kemi pi për shumë me në Europë që kod fare, o plek, më kupton, në ku di unë, te Linëqi, o te Iliria, më kupton, do t'i vlerësojmë ato, shumë ato momente dhe voglja, më kupton, se ne si vlerësojmë fare, ta temi, oj, që e rogë jemi rahat, jetë ashtë bukur. E, mos si, pse o si vlerësojmë, kushtë ajë si vlerësojmë? Po si vlerësojmë, o bukur, i ke paruar fare, o bukur. E, mos e tash,
Se ta që jam për njëzit skuqe, ja më përpara se dinim që kishim edhe. Po të godas me i pytje. E, jepi. Në njëshit e djeta, sa të ka marrë mali të bësh gjemë në quna, të luash muzikë? Dy. Po një javë ka kaluar. Po një javë ka kaluar. Sa ve tre do sibe, qa po thuj, ke unë sensin e kohë, sibe, jenë lupë. Pa ja dy javë, ose se shte... Kushe di në një që di e madhe, kemi dalë, dhe në mëgjes. Po, po ku më kemi dalë, unë të kam tre muaj pat patu jo vla. Qa kemi dalë o burë? Po mirë, prap, nuk është se... Jo, jo. Do, do, ndryshoj, do më të në kur të kalojnë 4-5 muaj, okej, okay, pa ta që kanë kan kaluar dy javë të bëhem i shu... Që po ja, si kemi vlerësuar gjatë në një itë. Po jo, mos e të bënë kjo virus, kur të mbyllë në shpi se unë dhe ti jetojmë vetëm o vla, dhe kuptojmë ndjesin atë e reflektimit kur je izoluar totalisht. Më kupton? Është ndryshe o vla tani, do dalësh në një burg, më kupton, pas 2 muajsh në shumë mundësi, mbas të pre. Do dalësh në një burg dhe do dalësh me një shok dhe ai do kollitet plak. Si do ndihesh? Do ndihesh mirë? S'do ndihesh mirë më plak. Çikolletet ai, po të ndihet ai keq, po pse do ndihem okay çikolletet ai? Ai keq i shkret jo burg, ai skollitet ai çefi. Pa, jo ka, o plak do ket kaluar kjo se do të ngeles fiksim ty që un kollit ai dhe ka kështu. Çfarë po thonë? Çfarë po thonë plak para? Një javë harroj çdo gjë plak. Dgjoj vllain tat, para një muaji. Para se do të paste korona këtu, po që kishte plasë në për Balkan, po isha në punë në ato buzu në mëngjes, më kuto me porcelane në unë, op, aty në mes një rrugës, më kapi një kolo plak, po keq fare të daku, më kuto, më unë jam tip që i vëtë duar tani, nuk jam në ndërtaj. Në u zbrazë autobuzi. Qa, u bë një reze 10 metra, vla, 10 metra, sa zgjasja dorën që, nuk prekja do të njeri, nuk më afroj do të njeri, vla, keq fare, më shikoni dhe me i natë që. Po ti pse do të prekesh njëri në autobus më plek? Duar në bje, duar në bje. Shë bëndë i gabuar për të prekur njërës. Opa, do një lestusi autobusa. O si be, po berberi për shumë, profesioni berberi do ndryshoj shumë, olla. Pse? Sa kujton berberi në dashi, ha? Po se na duhet berberi, olla, shiko si e duhet. Po mua që më duhet, ha? Po me pëse do ndryshoj? Po bësh trim mjekrën, më kupton. Po pse ose bëllot vetë? Po tani mos ma vitet gjitha të lukë. Ma batë. Do vesh të berberi plek, po e pe që u të shtiti njerë plek, po pse do vesh më ta hiti? Të drejtëm. Po vajtë sa ko ka kaluar nga kalimi gjendis. Po 2 muaj, mo, 2 muaj. Po, 2 muaj ka marrë fund, ore, 2 muaj i arom gjitha, më plek. Jo, ore, zbesoj, qa po thua ti, me tërmeti, ne të ashtë i nga dridhet 2.2 balë, shpërëj në... E, mo, pa, që kur se ka apur atë aplikacionin e tërmetit ti? Që dje? Pa, ja. Jo, plek, se është vitë shumë në shtip, psikologikisht, plek. Pa, ne, atë ashtë i se, tërmeti u arrua, plek, asë mbaj mend që ata e shikoja për ditë atëre 2.2, 4.3, 12 pikë qajshin ato, tash as të shkon mendja fare që ta shikosh. Ku ka rënë 12 më bler? Ej, ma e. Kishte rënë këthej nga Rusia, nga kishte rënë 7.6. Jo, më se qira, dua. E mo, po ishte shumë në detë, në oqean, do më të në dhe... Jo, rëzik tsunami, ja. Jo, më kishte rëzik tsunami, i kam qekë të tsunami, atë janë të lezeshme. Vetëm se kure e mbanë mund atë tsunamin e Japonisë, sa është gënjyës ishte? Atë të Fukushimës, që bëri, që shpërtheu reaktori? Po jo reaktori, më tsunami. Kur tsunami Japonimo, se mbaj mund? Ishte Japonimo, i pari ishte Indonezi që më shgënjëu këtë fare, se pas lajmet, të është 200.000 të vdeku. Sa mo? E më para vite, shka, që ka të tashi po e të qonë për të parë. Më së mërzit se ka kaluar si që. Po e ma, para sa vite shë në Indonezi këshu pati këshu tsunami dhe vdiqin nga 250.000 veta. Kur pash lajme, po prisja të shikua dhe një dalgë të madhe, këshu si kjo 2012 a filmi që vjen dalga e madhe dhe përfshin qytet e qajnë këto. Leta, ajo është... Kur pash ta vite, pasaj ishte kotë fare, më plak. Ishte thjesht një këshu ujë që fude e këshu fare normal, ishte kotë fare. Se si desin ato njerës është... I kanë shpit një kaqë më burë, i kanë shpit që të gjitha që si egzotike o burë, që si tropikale, ku di unë. Êshtë vëndi qmendë...
Qa jo si fikim i gjithë. E mi këj mund jetë pa këtë. Ku e të ti si i ka shpin Indoneziotët? Ore, i kam parë në ato video që i futë e tu e ashtu i qmenë, po është shumë i furishëm a i mos kujto se është sigur apë qesë në bimë. Pa ti, pa dio se zdiqin kod 250.000 veta, po kështu në video ishte shumë kod, po plak, u shgjënjeva keq fare. Nuk po prisa në kështu, në dogë e madhe si malë kështu që i përfshinë, po a ishte i kod kështu, si balë. E diku është tsunami pa parë si dhe? E. Të filmi Interstellar. Na, po, që ishte ai planeti që, po. Skena jo, bla, uqa skena jo, që ishte ai planeti. Shumë filmi madhë, do të asho sot prapë. Do të asho sot prapë. E, po, pëse ke marë teja, më, pëse ku të U qartë marë, më? Po, dira korqa, ola, jo, e zezë, së të pëlqenë. Që, ke i qaja korqa, më, plek. Jo, mos ja fut kokë. E shku si me ujë pusete, më, pëse shka një si shije, kështu si. E shku si marrin ujën e banjës, do me për, jo? Jo. Do me pas i këtë përdorur e që e shplan njërë banjën, pasaj marrin atë ujën, aty që ka të si, ka një si grahë, më. E shë keqë, më shë keqë, se di. Ke godit keqë farë, si be. Godit keqë, ua, së shdo i marrin do të asë një sponsor këtë bëndi serios. Po, aty, ore, pa, aty është qështja që atë, ti u shkoj fjallë, ore, janë ta që ju shajnë edhe ju shu, që kur të vinë ato të derdin legun, ne pa pëndrojmë situatën, pa shiko se po ne... është me nume. Po ne ta provojmë një me Lalieri në bulë, mos kapim në një. Da. Shumë i keqa i vërë. Shumë i keqa i vërë. Shumë i keqa, po le, se do na presim, do na bimë report. Po ta shi, është ndjera i mas kërë s'kam parë lajme shumë për Lalieri, po vetëm rama delë. Po që atë ndjeta i më burë, që atë bëja e u burë. Po, si dirë këj bën telefonata, më pra këj shumë qesharak është këj... Si flet me njëzin telefon, më pra këj kam i gjësi. Ta është një video të qmendur fare, plek që mori një grun telefon dhe apo bën e palestër. Edhe... Nga që tani, kryeministri jonë është mbreti i të vënit në siklet, vlar. Po, do me thënë e kajq, elokuencë, është shumë i mirë me fjallet. Edhe... Për shëndetje se e kaluat, mora dhe që kështë një probleme dhe këni shkrytë e portali. Po, kështë një probleme, fali, dhe bëmë palesër. Aha, duke palesër, bravo, u dhime që bëmë palesër. Ja tha, këshu sigur, po bëdhe në i lukës të madha jo, më kupton, në kanë të putë. Ka një muaj pa gjumë, pa avash më plakë. Avash më plakë se për palesër. Shumë i keshë, po... Do t'a vlerësoj, a për ca masa që ka marë. Edhe pse ekstra. Por e Me po pia të recetën izraelite. Sa ma kanë qua dhe të më plak receta izraelite, jo pësa izraeli s'ka... Po që izraeli më... Si besojnë ropë të gjera, më? Si besojnë ropë të gjera? Po i besojnë nga shqetsime, plak janë këshu të... Pranojnë gjdo gjë që vjen vetëm për të thotë që e shëron, mja o të unë dhe më plak se mëzuri. E, më falj, për jatë të dhe... Do me thëm plak, po t'i thua shropëve fusni ku di un, fasulen vesha të shërojsh, do me thëm, dhe bëjnë da qa, do fiksojnë? Fasulja në vesh ishte në ndimi parë që të erdi. Kam përshypin që me ndove t'i qka, e. Por nëse më ka qef njështë të shu të besojnë që ka ardhë nga Izraeli, më kotë, dhe të pikrish nga Izraeli. Shumë e keqër, ju 160 veta që t'i gjoni, nuk është e vërtet. Nuk është e vërtet. E, këshu, qa di besht është. Mja po ke pjeshta cigare të është ashtë i më të akumë, bytër në cigare. Po, më pjetë, lasa, jam pas të vide, zbëras të vide, prapë. Të dhe mbrojsh nga korona, pi... Jore, uj, qiko, uj me limon, unë kam pirë para shumë kohësh. Edhe qa pasta Betojmë Jo do me thëmë që e kam fjallën është shumë pje mirë Kur bënë stërvitje Unë kam javë që bëjë stërvitje Edhe unë kam për dy e stërvitje Jo jo se ti bënë si be Ti bënë si be Më letësh Ti ka ardhë mirë vla ke qënë Kur të kam njërë unë të i para 5 vitesh Ke qënë shumë ishë nosh Po mirë Jo halër problemet përse Do me thënë në kronologjin tënde fizike, ti sa ke vajtë e je përmirësu, kurta unë kam vajtë
Si ekonomia sot, Pas down fall. Tash i Belino të bëjnë punë në vetë. Tani nuk janë guilty pleasure, plak. Janë guilty pleasure, i dua keq. Së mund të justifikosh më, plak. Ska justifikime, janë guilty. E di qa bëjnë tani si be ku bësër vitje, bëna ato videot motivuse, që del me me dhe... A, ba, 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 këta që... këta që fillon me muzikë dramatike. E ke parasysh ato skenën të filmi Creed me Stallone-n? Që bën atë monologun, ka një monolog të çmend. Ajo është në shumë motivation. Është një monolog i çmend që bën këta ideali i vetë, më kupton? Jo, life is no sunshine, e kështu budalitje, shu, wow, ja kësa më motivon. Futem dagu me koga aty të popat, bëjnë atë dy copë, që e më pravë, jam shumë, ja kështu farë. Këto videot motivuese, ta kem për kështu si dore të farë. Fillojnë kështu me këtë muzikën dramatike, është kështu. Se s'të motivojnë, nuk të motivojnë para do? Po, që më motivojnë, a këtë fare, tash. Motivojnë për qëmë. Imagino a i shoku jonë iftuar i sot, që shikon filma kështu me informe. Heroi sot. Doktor House, si e ka i me filmin atë që, a i seriali që shëronë rovdaj, Doktor House e ka i? Po, sa seriali ka që shëronë, po Doktor House e shumë me i... Apo se ke pa fara, atë se kam pa, po thështë e diqa fërë. Jo me e kam parë, Hausen. Êshtë i bugur, e? Ta theni fundin si barona, po, se kushe shikon të ashtë, se mos. Ky një moment futet në karot invalidin bajmën, këtë bajmën nuk. Po, jo, ma janë thjeshtë këshu, moment e skripti, ku du, ma një seri, shu kod për galat, do me në hullet me, hë, do me hullet në karike invalidit për galat, më shumë. Kod. O si be. Ne. E diku mendoj unë se filloj viti të isha keq plak. Qa është po? E diku mendoj se vajti viti downfall. Ne. Që kur vdi që kope Brian plak. Po pse? Po le se isha shumë njeri mirë. Isha super basketbolist. Po edhe për dhënu e si ishte dhe gjitha i kishte të mjera. Si. Se bën. Po ishte më plak. Po jo plak, gjukata e nëzori pa fajshëm të ashtë, da një të besojnë gjukatës në të ashtë, apo qa? Po mirë ma, gjukata mund të këndzirët pa fajshëm, po të ashtë. Po të ashtë. Le, e doja shumë kopën, dhe jam rritur, e kam parë, që... Êshtë i punë e Michael Jackson i të plak. Jo, më futë e në të futë e në të futë. Super artist, po ishte edhe super pedofil, dhe shi qatë i mësh. Jo, nuk ishte pedofil Michael Jackson. Michael Jackson, jo. Jo, sibe nuk e shumë. Po jo mërë plak se e kanë goditur shumë o vladani, nuk e donin... E kanë goditur për qa? Po nuk e di ola, nuk e donin atë afroamerikanit të mbajnë mën për muzikën o vlad. Donin të alitin se zbën me pedofilin. Po donin të alitin se zbën se nga që ishte pedofil o plak? Jo plak, nuk besoj, nuk ka asë një fak o burë. 4 veta që kanë dalë që kanë thënë që nga ka molestu, e kanë të rejtë se gjithë. Se e kanë të rejtë? Po se e kanë marë legë të. Po kush ma i vdiq pa lek, o dha, po... Po si o vdiq pa lek, pa që i kishte... Në mëse falimentoj në fundi. Po faliment, qëhet kur humpin këto asetet dhe më da atarë, qëhet kur dalin me zero. Kotën, sigur marvesh, mësë di fare, po kotën. Mënë tjeshtë diqe është pedofil, kaq. Jo, nuk duha ta mendoj ato, mëse thuaj më. E jo, mje. O plak, mendoj se mund të jetë, kush mund të jetë pedofil nga këta... Me ndo t'jetë pedofil lërzim basha, sa si shkom. Ne, mëse godit dhe ajit, ola. Pa, jo, më nuk i shkom fare, më plak, duke shumë kështë. Jo, aji... Duhet edhe të shkojnë, qik. Shiko, unë jam i mirë ti bëj një profil psikologjik njeri u që e shof, pa ti nuk ja bëjt do t'la, shumë mister aji. Jo, është bosh fare, më, pa zë është bosh, më, dhe së është se... Thua është rendi inside, pa? Po... Kus mund t'jetë pedofil nga këta tanët, përshëmë? Këmë ndonë, di që mund t'jetë pedofil, përshëmë? Nga këta tanët e? Ne, më nga këta politikanët, ose nga këta të... Sherif Merdani. Kus ka Sherif Merdani? Me Sherif Merdani pedofil, për këmë këtëm... Do me ku t'i shkonë, tëmë, ku t'i shkonë që t'jetë pedofil? Se di plek, nuk... A ti, si ka i me Skënder Gjinushi, a i mund t'jetë...
O, ai duket Ai ishe punë si sigur tapë. që... O, tripi duket ai daku... Ua, ai ishi dal nga filmi këshu i Stefan Kingu të dha. Vetla Pse do më prasha është? këshu. Më duket tripi. Më duket Qamet tripi. vetla. Më duket shumë tripi. Më nuk e di si be, nuk e imagjinoj do të si mund të jetë një pedofil. Shumë e rëndë, dha. Shumë e rëndë, daku. Po mirë, mos, Nuk e di. si sa serioz u bëre, ha, ma hëse, nuk... Jo, është e rëndë, si be, është e rëndë. Po mirë, mos, dakord, u prej zdogaj, po pra dhe prej zdogaj është, ka një kështë urhije pedofileske. Dale ti lezën Bestik, mos ma faj. këtë komendet, do. Për shëndetje, mos i jeni. U, dasha mi Dashamir. shehu, më dashi. Super fedofil, dashami. E ke para ti intervjuën që ka bërë në mëngjes të një Ah, emision? papa, që super drup lakesh. A, sa Dasha mi ndeshje. eti mi afton rakia, s'ka nevoj ti tas pedofil as gjë fare. Po mua më duket buri zgjuar. Po është më plak. Po Jo shiko. shumë. Ka dhe këtë, a i s'ka qa unë tash, se nuk është se do zgjidhet në i moment këshu. Ka kohë që e mën ti me atë limon. Jo ma. Të Qa pak të pjekë po kështu si anash, pjekë që kështu si anash. thoje? E harova tash, për këtë dashin më për dashin. Ha. Tash e s'ka qarë humë, pëse sështë e po mbronë në një vënd që nuk do zhjire tas kërë ministrë, as ministrë, as gjerë kërë ministrë. Pra ndaj e lëshon gojnë tash i këshu, po më i madhë është Ngjela plak. Pse? Si ke parë intervistat e Ngjeles ti? E është bërë shu si tip konspiracionisti apo? E fëtoj këshu në premisione. E? Edhe ishi, shan, jo i shanë, po kështu i ullët, komplet, qka, aty vetëm i shkelë, kështu, po kejqë fare. Unë si shumë më këto politike të fare, dhe Më fare, fare. gjelën e ndjekë të akse, i shkelë, kështu, e shkelë atë dhe, këto eni, qërën, këto eni, jo eni që banë, të gjitha eni i kanë këto, eni, kështu, eni ashtu. Nëse, Jam qka eni, do më të një shkelë. ajo që uzu me kryeministrin, Eni Vasili. Po, ku di më që janë eni, i shkelë, kështu, kejqë fare, do më, që mi bëngë nga do dhe ti me këto pyetja, se që ishte një ministri brendshëm, se që ishte një që ishte... Edhe po i thosht e që unë jam, më flasu se jam ministri brendshëm, po pëse fritë buta dhe që i thate me që ministri brendshëm? Se e Nuk lëshon e vetë di. në falë. Janë rënda politikanët ta, nuk kam në një që mund të shikoj me vëmëndje të shi. E di kush më ka përqy mua plak? E. Sabri Godo. Nga e gjithë, Sabri Godo ka Oh? vdekur më pak. Jo, më kote, më duket mua sikur ka vdekur, se... Ska vdek Sabri, qa po futi? Se nga shkatrove botën, Po qa ovo. bën, ja, qa bën Sabri Godo të ashtje, përveç karantinimit. Po mimo tani ka varë, ka dhënë të putë në gozha e vla, qa, nuk Po meret kush ka mina qenë, gozha. qa ka bërë Sabri Godo më pre? Ore nuk e mbaj mënda vla, po më ka përqinë të gëmi. Se mbaj mënda. Që s'kën bëjë mërë Godo një. Po mo, është andej në anë të mija. Andeja në... Pra ndaj të pëqenti. Tove, jo më ja. Ne Ka kemi super vdekur dëpë. më thonë e ne, a thot ka dhe boost më plek. Ka vdekur Sabri Godo? Sabri Godo ka vdekur. Seriozisht e kanë këta, mo? Po Ka vdekur. plek, pas ka vdekur. U marrë Po boga. jam ose e shoj një sekundë, ta shikoj kush është, unë se mbaj më të kush është një. Bëhet double check, sa më përqen kjo fjalla double check, bëhet double check. Sidomos është dhe anglisht si kur e kështu. U Sabri Godo ku shenga më plak e shku, që është kështu si se me qamë në gjanë, kështu si po Oh. më po ka vdekë më ka kohë ishtë ka vdekë më plak. Ndje se nuk e dija ngushëllime. Ngushëllime familjes. E më nëzirë së kërë e këtalu, po jo, tjeshtë kemi respekt. Po jo, vërtet ka qenë i madh ty, i madh. Nuk ka qenë kështu i nga këta dore e rënda këtyre politikanëve. Ishte vërtet politikan. Kotë gjithë. Më doli, Respekte sa doli. brigotës. Po se me qa me gjanë kësa brigotë më plek. Me qatë bëgjanë më taku? Po ku di më kështu si shkumë si i që bënë stekën e Bilardos. Se që mjetë një ide, nuk e di. Se ma vesh, nëjse. Sa kam palit Bilardo, taku, duhet lëmë Bilardo. Po, ta shqit luem tek e tek, futet njeri gjuan, pasaj del ti futet ti të gjuan. Online, në Facebook. Po jo ma edhe në salë, po vetëm e bëngë shumë. O si be, E. pyetje në publiku, na undo me thënë. Aha.
Qa mendimi i ke për këta që postojnë ushtrimet në Instagram, ok? Se është shmenë shu situata në Instagram? Po, gjithmonë i kam postuar, dhe shi tjeshtë është... Ta një është shmenë situata, vla. Lagë, është shmenë fare. Po, se ta shi justifikojë zdo që e më plek, që ja u mërzitëm edhe s'kemi që abem, ja e postojmë të. Ta shi mund të postojnë qatë të duash, plek, e këtë justifikuar. Sa e që më nërë plek. Më futa një ditë në Instagram, dagu, hapë unë ato storje, të shikoja në një gjë në i femër të bukura, në i kënga, në i kudio, në i filma, në i piktura, të qmendur. Ua, në shkosh artë në... 28 insta storje, vetëm me mushtrime, me yoga, bu një në një vetë. E, po të të regoj njëzit që jetojnë healthy, më plek. Merë frym fell dhe 7 minuta, më të për qatë thu, më plek. Jëtë të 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 Imagjino të meditosh në bëllë sy tash edhe të mendosh gjërat mira këto momente, kupton? Po pra, mund ta bëjmë 10 minutë, 10 minutë meditim. Ku edhe ne tani live? Jo, jo. Ne më vetëm vetë rrim shumë se mbyllur. 10 minuta. Të flasim kështu në subkonsient, plak. Bëjmë aty podcast. Po duhen hapur çakrat. S'kemi hapur çakrat. Jo, hapi ti si be filloi fare. Ti ke hapur çakrat? Jo, jo, unë kam mbyllur gjithmonë si be. Po duhen hapur ne herë pas herë duhen hapur çakrat. Ta i rosim. Eu vetëm Si mendon do ta vazhdojmë të podcastin ose ta themi një herë njerëzve që kemi me plan shumë kohë që kemi menduar që prej shumë kohë sa bëjmë domethënë. Po do ta vazhdojmë, ta bëjmë një javë të pakën se s'kemë shtemi. Po një javë, po do e bëjmë te studio. I bëjmë në kur, YouTube. Kur të hapet gjëja, pastaj që të dalim rrugëve, pastaj mund ta bëjmë edhe 2-3 në javë, ku diun. 2-3 në javë, po. Edhe 2-3 në javë se janë shumë. Se do luajmë dhe muzikë çiko burr. Po mirë, mos e u mbytym nga puna ne. ju 133 veta që jeni, si mendoni ta bëjmë prapë apo mos i lodhë më? Po i drejtohesh publikut. Donati. Votoni. Do na api dzinë një account Gofundme, të na dërgojnë një lek, se na duhen pajisje, na duhen tre kamerat mira. Po pasaj duhet të investojmë në situatë. Edhe, kemi dhe direktore Ardita Lime Medin, që mund të na montimet të shmenë, në kështu që jemi në regull, kemi e nërën, grafistin ton të shmenë, jemi mirë, Dagu. Po, ka tu i bëqefim vete, sa që jemi mirë. Ore, jemi mirë në burë. Ja, ke gjithë mori që e kemë parua të lengë në limonit, asë gjithë po pi. Jo, mos e janë këto të copa dhe vogli, a shite. Ja, pa shkoj që është përqëndruar të ashita, ne i ka shijen aty. E, po qëta ishte ajo gjëja tjetër aty të ajo receta Izraelide? E, Izraelide, sot ple, sot buke. Sot buke? Jo, sot buke, mështë. U e mbanë mënda të doktorin italian që shëron të kancerin me sot buke. Edhe kishte vrarë dynjan. Edhe këngajt. Por, ishte në Shqipëri më plek. E kam të gjukë shusë i në tym. Po, si më kishte vrarë të janë ndë nga Italia, kështë vrarë më shumë se koronavirusi, e të e dikta i pasle. Po, si i vetë Europëve sot buke, qa ju thoshtë do, ndihesh më mirë me sot buke? E mu, Leri Lashet ju thoshtë, të shëra ju më kam u një metodë, që edhe vetë me sot. Sa e të shumë ndu të kërë. Si t'ju edhe një zë krip, ju edhe krip edhe shumë shëra u të shumë. Tishte unë me këtë fenerë kam darur trenin. O si be, nuk me ndonë si be që aji Arjan Çulishi është një nga skenarit më të mëdhenjë të gjitha korave në Shqipëri. Është shumë lartë. Qa mendimi ke? Po të ishe në kushtet tjera, do bëndë filma më të mirë? Po, se jo, pasa që më të mirë, do më thënë, ajo është zhanër ja ti, pëse më të mirë se qa? Shumë mirë i ka për i ka për. E diku që alon dhe pak për shumë filmat e Çulishit, se duke... Po nuk janë, shikon, nuk janë filma më plak, janë telekomedi, janë skeqe. A pëse kur qënë telekomedi, së qënë filma, së klasit. Po jo, s'ka një dhe me filma, sa të janë thjeshtë skeqe, kështu të... Po që janë në nivel shumë i lartë, ja, do më thënë, kështu, jemi rritur, prapë kur i shikoj... E kam parë një ditë në rrugë dhe bëja foto,
O merdi, nuk e di pse u kompleksova keq valla. Nuk doja të flisja më E sot. ma, e si kështu si edhe unë gjithë po, ku shikoj gata të vjetin, su që më duket, kur i shikoj, the mua, të shkoj t'i bi respekt edhe kështu, të rriqem direkt, përse. Kjo më ka ndodhur me shokun ton të përbashkët, me Enean, që të kemi thënë dy historie të ndryshme, e diti. Është shaka e brëndshme, shaka e brëndshme. Edhe fiksi ajo është vëllai, fiksi ajo, ore ke pirë shumë birë ore, çfarë po bën? Po çka mpi bosh është bëj sigurë ngrej, kështu që të duken sigur pi. E njëjta është. Product placement. Ore, do lidhemi me Jo. atë heroin. Ua, jemi komplet të lidhur. Miq. Momenti, momenti. Ista, fute, si futet? Dion si futet. A thoni qik si futet një tret në chat, në Ka video bëj? chat. Ka në inksu join ku diun qarë. Një ti qaj Prit, mesaj. prit, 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 ha. Po se... Po ti e mbyllë e ma, shimi la vetë, ha. Mos më lerë Po vetë se ika. Mos më lerë vetë se ika, se zdi që të dojë, nuk di si të reagoj. stojmë, dalje. E mo. Të na thonë datë e kome, duhet të bëja i request, ja më duhet të bëja i. Një sekund, një sekund. Hero, në qofë se në të gjohë. Bëj telefon të futët. Bëj telefon. E shpejt, mos më lerë vetë, mos e zdi që të them. U blokova direkt. Ku e në i Bartoleda? Su bëka treshe më plak në lajtë. Seriozisht e ke? Po dhe mund të bëdo. Në pse një koment lezova dhe direkt e morëm të mirë qanë. Ndo shta bëdë. E, su bëka trisa mjë. Jo, seriozisht e ke? Jesh vetëm këshu në këto video call që është. Ua, po si pja bëjmë? Duhet me nduar si situatë. Ua, shumë e keqe, shumë e keqe. E kese, nuk bëhet. Jo, unë kam parë që bëhet, s'ka mundësi. Po shikoj më mos, ore, po pra, pse hoqim dorë direkt në. Ju që shikoni jo vla, bëni ne ju request, e bëni do të requestet? Mor bëj request ti që po shikon. O sa je? Po pyet e Mor një telefon vesh. ti apo jo? Jo se mora, po i gjej do të numrin në telefonit tjetër. Abba. A Abba dhe... bakshu. Me danocin, me danocin. O Enea... O Enea, si artiti nga gënjë, thot. O Enea, njoftoj pak... Nuk bëhet, thonë quna, tjo, nuk bëhet, o vla. Po zbe, zbe, do të shë. Nuk bëhet, wa, shumë e keqe, shumë i... Gënjë e pansat, i shumë e vla. Po duhet të gjejmë një mënyrë që ta bëjmë njerëz tjetër. Do ta gjejmë më nesër, do ta gjejmë më nesër, s'ka shanse. Shumë keq, shumë keq. Shikam mbylli kështu tash. A, baba, shumë e keqe mbyllja si be. Po, do ta lëmë që herës tjetër ta bëjmë dhe me Lordin, ta xhirojmë te studio, Ta nëse bëjmë është e mundur. paraprakisht. Para kit, pa tjetër. Po. Pas Ose punë që... live nuk e Po bëjmë pra. dot. E mbyllëm kështu grop, e mbyllëm vajtëm grop, dhe. Ditë e keqe, unë sem ta mbyllim si ta mbyllim. Pritë Antonio thot bëhet, thot Antonio. Pritë, prit, mos e qim dorë një. Po po ha më burr. Antonio në ndryqo, plek. Ha më Po burr, Antonio shkruaj, më duhet shkruani. të bëhet request, sa të futet. O sa je, bëj request, më plek. Po Enea thirrje publike, Enea që ke bërë pikturën. Më kupton? Të lutem, merre pak në telefon. Po Sa çfarë? janë za fitura që përshkruar këtu? Live në Jo, Skype. s'ka lidhje. Duhet të bëj request më plak, se s'nuk di, s'di. Ua, si na lakë shumë i bëndi, mu. Dali njëherë të futët prapë të të S'na bëri, s'na bëri kështu. Si Antonio, po e duke panjë. Po ndoshta Nuk bëhet, mu. Allahu i Ure, ure. madhërisëm. Kërkoj pak në Google, më qafsh. E, seriozisht e këtë tash të futëm të kërë Ore, can you make a threesome live? në ku.
with your friends. Yeah, nuk quhet, nuk quhet. Ja, nuk bëhet, po provoj ta bëj. Vale, vale. Do të kem gratë mashtruesve. Shumë keq, shumë keq. Se të ikin njëra nere dhe ngellet vetëm e eroj, nuk kam, nuk... Jo, jo, s'ka kuptim ashtu të ashtu, duhet ashtu të ashtu, si ashtu. Herës tjetër, herës tjetër atër. E, mirë, e po, gjdo bëjmë. Pa mbyllim, pa mbyllim. Do vazhdojmë të karantinohemi. Do vazhdojmë të karantinohemi, kej, unë po shumë të rogat. Do përpishem të bëjt sejtë kësaj video, si ta kemi për në një, ta kemi për kujtim. Ta kemi për kujtime, nëse... Po se dje i bëhet sejtë, më përkëm, s'kam, është e repa që bëj live shumë në Instagram. Qa komendet të qmendura ka, qa... Janë që mështira këta rogë, ma le... E, tuaj nga dhe mirë, rogë, si dhe... Të të në tyja, shumë e si klesme kjo natë me mirë, më plak. E mbyll direkt dhe ikim. Si be natën, si be. Hajde, natën, natën. Puq të tereve, të tereve. Thank you.